Pse s'ja ka siguru tjetër Torcida stadionin? Cila Torcid me siguru stadionin? Po ti po thu pse po ti po man klub. Po ti po man klub. Po le më pasu drejtuesit në maru klub. Mos e tingëlloj shumë keq. Jo, jo, Unë kam shumë respekt për një njeri siç është Nexhmedin Haxhiu se i ka dhënë shumë edhe ka nxjerr shumë lojtarë pikërisht. Ti... Po për tjerët, për tjerët. Atëherë krye, ti unë po flas ti me ty unë ti çdo emision po vjen mu dal në skenë mu kapur se kam let me marr me ty hiç. Me kon mu kapur Faruk. Vallai me kërkon se s'ka kërkush ty pasha Allah që jetë. Po mëse aty vallai. Vallai kërkush. Zar po dojshe mu ndreq me kryetarin e Trepçës se më duket s'fol koxha më. Pasha Allah po e po don mu ndreq tash po ja zbut pa. Po ai që ai që kopullën bishtikeri se unal u vëz. Po le mos baj gor Allah ile. Jo për ashtu për për cirkuzhanët ngojnë ty. Unë s'thom sana? Po krye bre, krye ti ta në folë unë. Po nuk i ti qash qash tru më më kuptu mu, jo ma jo ma i thellë, jo ma i thellë. Ti me koni thellë, jo ma i thellë. Qa të Mitrovici e konë, më shkoj punë Allah ile, s'pa të marrin, qa ku më të bonë, Po unë nuk shkoj qysh i shku ti, Pioniksit. Qysh më shku? Në Nik, qysh i shku ti? Për qysh më shku? Në Nik, qysh i shku? Kush ka dërgu ty? Farok, Farok, Farok. Nujt bëj bien familje, që ku e mëjtën Ferati? Qaj që s'fol ti me to? Me kënë? Qaj që s'fol ti me to? Me kënë s'foli? Qaj që s'fol ti me to një kryetari një klubit në ligë të parë, që po mbron para pak çastesh e mbrojtën. Mirë, mos kalojmë. Mu më ka çu dikush a? Po, Faruk. S'është e vërtetë. Po, Se ti po, mu më ka thonë. Mu më ka thonë, unë e kum Kush ka thonë? Mu më ka thonë. Kush ka thonë? Mu më ka thonë. Po Ferato. Një antar i kryesisë. Mu më ka thonë. Ndreca, Mu më ka thonë. Feratin telefon thuj. Po le më e dini se s'kam se më dini kun kryetor. Po le. E t'ja qet rënën E ti po më kallzon mu. E t'ja qet rënën E ti po më kallzon mu. Hiç s'është e vërtetë. Ti që aty je s'kan marrë, unë kum punu. Hiç nuk është. Unë kum punu një vjet. Kur më ka thirr mua. Unë kum punu një vjet. Veç unë kum punu një vjet. Veç tash po ti jo ti s'din me spjegu. Veç tash ti po ti qet rënën. Ti mos më thuj mu. Ti qet rënën telefon. S'ka më qit rënën mu. O ti zotni. Nuk i çam qet mu rënën. Sa mirë. Ti po më thu që aty je s'po të marrë. Kush po merr? Thirri ti ran klubin Mitrovica, a kum e kum boni telefon të na njoni. Po s'po më intereson më raj thirr, ja si thirr, veç po të kallzoj që po ti qet rëna në fush. Po ti qet rëna në fush, po ti qet rëna në fush, po thë çaj. Nuk kom qet në rëna në fush, ti më kërgjoj. Unë ka thirr që ku është njëri dëshmitar. Kosova është e vogël për të cilën e dina. Njëjtën kohë, njëjtën kohë, as një kohë hiç. Njëjtën kohë është Liridon Ahmeti i Vushtrrisë që më kanë thirr të dy të njëjtën kohë. Cili Liridon Ahmeti ka thirr? Vushtrri. Po rebre po zotin Allah. Që ku i ki dy të thirri? Po ti je shpifs. Je qaty, je qaty, ti je rrans. Sa ti je rrans. Jo, ndale mikrofonin. Mos ma ço dorën. Mirë, regjia, ndale mikrofonin. Mikrofonin Seno, Seno. Samir, Samir, o Samir. Samir, lutem mos kalojnë në personale. Faruk, Faruk. Mos ma ço dorën. Faruk, Faruk. E mon e merr vesh. Se çka? E din edhe mon e merr vesh. Kush ti? Samir, kur ta kesh zogun e qefit. O Samir, kur ta kesh zogun e qefit, masi ti je trim. Unë jam i lig. Cili trim? Unë jam shumë i lig. Ti po thu qashtu. Unë jam shumë i lig. Ka në qëtë poshti. Ka në qëtë poshti. Kush ta poshti? Ku është i Mitrovici s'po të merr? Kush je ti me më kallzu mu kush Po le, vallai le mos fal poshtë, mos e zgat muhabetin. Ik more. Samir, mos kalojna personale.